Ok. Jo, gjeri. Këtë më të zemë. Jo, bërë. Këtë më të dhe pa marë atë është qije, në bëdha la që. O bëdha la që. Hëmi gëtë. Hëmi, he. Shui të rinë të gëtë. Hëmi gëtë. Dhe akortë të është i të gjojmë i në si. Për në kufje i hemi. Hajde në gosë. Ej, si osmë të gjonë? Gosa! Po mirë, më dëgjono. So, Rick Duffin, where is he? Më dëgjono. Po pas ka gjë tash, shkëputit të heqim dot. Më mirë të nuk na njohin as. Gjojt... E? Gjojt figure out a way to get it. Me, back down. Gjojt për shumë mija. I ain't keen on the idea of floating around space forever. I have been here before. We must return to rocket to today. Po, s'kam të tira, bre, se s'po i gjejt. Ashtë i kush qojt t'i gjejt? Ato që më dhejt tjo? Po nuk jo punon mikrofoni atyre të i provova me Skype-un. Ajo, s'ka gjithë e mirë jemi, bre. Ja të po shpërndaj videon të një faqe, se i kam bërë online. Mos na turproni. Not in the mood for giving out hugs, freak bag. On go kë? Он гоп кю дорогой. Покуши врави дюнир се му. Э. Умир. Оре, мира мир по курс дела ја пјеса. Kur s'del ajo pjesa as lart, as te kutia, ku delo? He? Kur s'del as këtu lart te kulla, as te kutia, ku del ajo pjesa e pare mburojës? Ku? Po. Unë ngopë kjo. Ja ta ngopim te. E, lirja jonkës.
Se tu lhe disser, pô, meu. Ok. Só que a gente manda só em um. Se atirou, pô. I will proceed with Operation Shield. I'll join you shortly. Security protocol 935. O que tu lorte se posso candidar? Se posso candidar fora, eu nem que tu lorte. Ou se posso candidar isso, eu vou rodar na parte. Quanto cabra aí? Ти дуам не кто пошло. Jo, nuk gjitë e mo jo. Thjesht po vi vërdollë nga që është duke nga parë njerë, e ke pasysh. E po bëjë kështu si e fort. Só dói, Uyun. Ndje top I qenë u përë. Ok, bre.
Po mirë, ti thumë, mos e vrisni e vret veto. Ure, po kë... Po kjo teletransporti, që se është ndezur, Amir? Amir? Kyl... Kyl këtu lartë, o për. Që të qonë të raketa. Aha, do t'i vesh njështë nga dera. Aha. Po ti aty në gjitë të shkoj unë, obë. Për se s'po më ndizit kjo piramida. A new one.
Dempsey needed explosive arrows in his life. Did your mother ever teach you manners? Break bags. Ugh, I thought the teleporter made my stomach turn. Double points. Dempsey needed explosive arrows in his life. Më gjoni jo? U e mirë o jonë, më gjoni? Okej. E po s'ka gja që ati bëjmë. Na ka komentu njerë jore në YouTube. Na ka komentu njerë në YouTube. A lujm do të multiplayer aty. He? Po si këthej do të tashi unë përse, am duke luj. E bre. Se vjen zari keqa? Oh, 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 lele. Zero si gjitë, apo të vej këtë të marim në si gjitë. Edhe unë e vendosë, bre. Në në qatë. Në gura. A mund të lose unë me juve multiplayer ka të nukë. A mund të lose unë me juve. Ramazan jam. U Ramazano. U Ramazano. Se nuk të nuk të po i flas atij opi. Nuk të dëgjoj, nuk të shkruaj dot ore, vetëm të flas Ramazan.
Në në shkruaj që këti mine. Kuj? Ramazani, së të thuj, nuk të kthej, se nuk ka shkruaj që nuk të kthej do të përgjigja aty, thuj, se jam duke lojtur, se ka opcioni që të kthej përgjigja. Po e janë, më të gjondë jo? Nuk e ka opcioni? Nuk e ka opcioni që të kthej shkome im, përgjigja. Po shkoja më mirë me shtë kudje se iqa për e. Më mirë me shtë kudje se iqa. Hajde, hajde. E po iko burë që ta marë. Hajde, hajde. E po prito të mbete. Okay. Ke për është ato në 4 fajt, ty është lozësh? Si? Ke për së 4 fajt, bërë në inoj. Ke? Për së 4. U miro! U e mirë. Gati a filloj unë që të bejmë për gati për të ikur në kohë. Po, po, i ledoj. He? Qarë të ojon? Irdi Robocopi. Merëm telefon, pra. Po, ja dhe në qikë të e kanë frikja. Shikoj e dëni. E pesa frike ka? U Ramazani, ledzoj komentit dore. Ka i shkuj, ka i shkuj. Po më shkuj. Të bëjmë e një lekë me këtu të kënja të që, po për kënë. E ka vetë opcion PlayStation o Ramazan që bën live në YouTube. Në YouTube e nja dy të tira dhe. Në më jonë. Po jo, burë se po flasë me këta këtu. Po veroj palë kufje e lejri aty jo, burë.
Ok, dhe nuk e di nja që vë dëgjojnë o Ramazan, tani e mora vesh. Ka po fik më bu. Po, a dëgjo... Un pa do që po jo, na jo ti bejmë ato, ku bejmë ato që duhet të tikim ati. Po, nga që është edhe kjo live u burpa në. Jo, moj, jo, të do të shajnja, o bërë. Po, po. Të dëgjoj, o bërë. Hajde ti me mua me zjarë që ti mëndezësht ti të si të ti vratë këta unë. U Ramazan, di ta luaj edhe atë eure. Po ja vazhdo, ti vazhdo. Mbaj. Po mirë, po unë ja dy vende mbaj, si mbaj tëra, po. Po Po joni që më vjen vërdal si porda nga për brejkë, se si gjenë. Po si, vrejt edhe të fundit, ajo, po si. Bëjmë për të fitu të ashtë, bro, pa punat, bëjmë video të jedhim YouTube. I kanet shokët në YouTube, kanë nga 2 milion shikime, bro. Më shumë se këngët e thina nojës. Thank you, Comrade.
Trade a piece. Foi isso? E kam një Ramazan, 100k e kam, do filloj t'i postoj të ajo. U Ramazan o t'i po e shef në YouTube e dashi apo po e shef në PlayStation o? Të digjoj o miro, të digjoj. Për për shkoj gjithë keqe. Hello mi. Si? Jo, të dytin apo të parin këtu lartë? Si për piramidës? S'ke i gjek të jo? Po s'ka gjaj vejmi të dyne. Vejmi. I vere të rati. Po flas me i shokore që është duke më farti më. Erda. Ua më vrana. Po në ploj, edhe në ploj stacion e kam me zë, o Ramazan. E më pëse e mbarove nivellin, malek? Po, ti më shpetove e mua pasaj mbarove nivellin. Aj mirë mburoj, no, se s'ke mburoj, no, mirë. Kusë është dobut me pritë qi fundin e kur t'janë dherin fundin fitës. Вот такие кинжалы нам дали. Миро, ты пошли. Я кап на оферту Рамазан, 200 евро, ме 2 лева. Po të gjoni nga telefoni, Jurgu.
Ti bëni ka trori nuk. Personal insults aside, Richard, I can assure you that the progress made at our lunar facility has only served to accelerate our plans. I have no doubt that the discovery of the MPD will prove vital to the site of the MPD. Must be got through, you. Ramazan te kjo pis 26 i kam zirë fundin. Kurse të revolucion i kam skuzër të 110. Ike. A te po bej o burë. Katror maj rethor ishte. E bera o fikë kjo. Po 4 maj, 4 them, 4 maj rrethor the bete, ai më ngatrove ai maj, çfarë më bën ai bu? Mos më nga trobe, jo në shtremba luqë, kësë qa më thotë jo një ubi. Hik në dikë dhe dhe hik. Kus të bëjë? Po ku jeti? Brunën këti, ajde këte, mrapa më ke. Ikë parë. Këllë me Ramazan. Po mira, ke marrë shpejtësinë si që i kina i shpejto.
gjuj ta. You're getting electrified, meat puppets. You freak bags starting to see how this works. Se cila kutia? Hej. Куємо. Bajë më vrane. Says he's been here before. Was that crazy evil Richtofen or this new man from the clan Richtofen? I am not sure which Richtofen is most dangerous.
personal insults aside, Richtofen, I can assure you that the progress made at our lunar facility has only served to accelerate our plans. I have no doubt that the discovery of the MPD will prove vital to deciding the outcome of the war. What the hell just happened? This fucker again? Eat just on one of your last meals! Fry him up, Sparky! Storm! Initiating 115 fusion process. Can't get me up here, fellas! You will be devoured! I won't ever get bored, believe me! Electrical storm coming through! Step right up, maggot sacks! I am beginning to think you're not the tougher than I once knew. I do not like to put my trust in a man I have not met. And that's especially seeing as how Richtofen put his damn brain in a jar. Let's get this doohickey started up. You are ready for Dempsey's electric light show! I do not want you to... The tiny demons are going to take no slow. You feel an enlightened flesh monkey?
If you could do that a little quicker. You're getting electrified, meat puppets. Double points! You're getting electrified, meat puppets! Different matter.
ground trembles. The Panzer Soldat approaches. Electrified, meat puppets. Storm coming through!
forecast, bad weather! You asked for it! Never was a fan of flying. For this Russian, there are some things can never be repaired. I hope this gives us a little more hope. I'm gonna need a shower to wash off all this blood. In my possession. A vessel that will allow us to literally save souls. Don't go getting all spiritual on me, Richtofen. We're here to get me out. That's it. This weapon's capabilities. Any doctor knows a drink now and then is good for you. Swing at me now, maggot addicts! I pray that I never again. Fry him up, Sparky! And bony hands away from my body! The modern marvels of German creativity. At least Dr. Grove finally set the coordinates correctly. I heard there were some accidents.
Okay.